kjo ha që një vjet a dy që ju mbërtuhe. Punojnë pe orës 7 deri në 2. Basadej është edhe një mjek. Pa pas shumë raste, një raste vogla për raste specifike, raste dhe matë më dhaja, që e nërë, e kanë gjithë në bjullën mas orarit, po një shkuë të e një fokullat. Sa është në regullë se kje të lëfarë raste, ta është ndodhë të i fshatët Arlan, fshatën tonë, janë fshatët tjera, janë 9 km, vjen në raste urgjente dhe është ta përni një kësiena për diçka në raste urgjente, a i mënët me vdekë. 24 orë nuk punon, dhe mund këtu mungon edhe ajo, se me gjithë se që ka shumë banur edhe ka raste, dhe mund me posë edhe raste urgjente, por për këtu dhe mund me gjithë se kujna i ka ndodhe, dhe mund ose në Podijevë, ose në Prishtinë. Po, a do të me punu 24 orë në këtë fshatë që dikur ishte? Po, kjo bëllon të është të nevojshme me punu 24 orë. Cila shpresia juaj direkte për prisë të komunës, qosh në ta ta nërshën, qosh në ta ta tashën? Po, kisha të kretori i komunës Podijevës, që të kishë morë mosa pak sa ma shumë, që kjo bëllon të kishë punu 24 orë, koneve me punu 24 orë. Kishtët momentarisht në të mira, ma se e kanë renovu objekten. Ko në bërë për më të më pak ma shumë, për që orari i ambulantës nuk për qenë të katerur, për është në një orar të të. Për pësë ujë, mund nga në balon, të tërse s'ka vrejtë. Pasë është 20 të kronën. Bëndimet paradike për njëjtë, 5-7, 5-7.